ndërsa vazhdimisht është folur për Shirokën dhe Zogajn në liqenin e Shkodrës, lumenjtë, Buna e Drini e në veçanti bregdeti Velipojës. Këtë radhë do të ndalemi tek një miniplazh i cili së fundmi po tërheq së tepërmi vëmendjen e komunitetit shkodran. Bëhet fjalë për lumin kir, burimet e të cilit vijnë nga lartësitë e Alpeve Veriore dhe përshkojnë qytetin e Shkodrës. Ky miniplazh që sa vjen e po popullohet më shumë, ndodhet vetëm pak kilometra nga qendra e qytetit të Shkodrës, jo shumë larg nga ura e mesit e komunës Postribë, në drejtim të Prekalit. Për nga pamja, mjedisi që të ofron ky miniplazh është tepër joshës, i rrethuar përgjithsisht me shkëmbinj, të cilët historikisht kanë shoqëruar rrjedhën e lumit kir në itinerarin e gjatë të tij, nga lartësitë e maleve drejt derdhjes në det, me ajër të pastër e qetësi që për pushuesit mbetet shumë i preferuar. Pushuesit këtu shprehen të kënaqur për këtë mjedis, pasi kanë lënë përkohësisht vapën përvëluese në rrugët e qytetit verior. To nuk ka si gjonë që nuk është mas me të pëlqyri. Tash ujë i mirë, i nxehtë, pejsazhet e mira, është gjonë fantastike. Nuk ka pështu i rrugë që jabari. Ollë vim më ka dhe për Shkodër. Zbajmë 10 minuta më marë për Shkodër, dhe e këtu në prekën për mëla. Nga ana tjetër banorët e kësaj zone shprehen të kënaqur për frekuentimin e Prekalit, pasi zona tashmë ka filluar të zhvillohet. U pëlqen kjo zonë, zonë qet, klima është e mirë, uji është i mirë, edhe ka kërkesa vin. Ne shohim shumë pozitive për zhvillimin e kësaj zone, se kjo kanë shumë zone për pametën, por kur si kjo rrugë, mu zhvillim kjo vend. Është bëmi e tuë, si me thënë. Zona në fjalë nuk ka qenë e panjohur më parë për shkodranët, por infrastruktura e rënduar rrugore që realisht ka qenë prezent deri në vitet e fundit në këtë aks rrugor, nuk i ka dhënë asaj mundësinë për të qenë një plazh i frekuentuar.